Pejgamberi alayhissalam si lider i vërtet ka qenë bashkëshort shëmbullor. Modeli i bashkëshortësis ka qenë pejgamberi alayhissalam dhe nuk ka tjetër. Nga se kemi me dhjetra e dhjetra porosi nga Resuli ynë sallallahu alaihi wasallam, i cili ka porosit të gjithë bashkëshortët, i cili ka thirë me zët të fuqishëm, duke thënë, më i miri dhe më i zgjedhuri për juve është ai cili është më i miri për familjen e ti, për gruan e ti, për evlatët e ti. Dhe këto hadithe janë transmetu në transmetime të ndryshme, në rrugë të ndryshme, me dallime, me shtojca, që e kompletojnë këtë mesazh të pejgamberit e sam. Po e zëjmë, që po e përmendi edhe një tjetër kalimthi, inne min ekmelil mu'minine ahsenuhum khuluqa wa altafuhum bi ehli. Ma i kompletuari nga mesi besimtarve është ai cili e ka moralin dhe mirësjelljen më shëmbullore, si dhe ai cili është më i buti me familjen e tij, me gruan dhe fëmijët e tij. Allahu Akbar. Vesh dy përmenda, dhjetra jam këto. Më i miri dhe më i zgjedhuri për juve është ai cili është më i miri për familjen dhe evlatët e tij. Transmetimi i dytë, besimtari më i kompletuar, besimtari më i përsosur është ai cili e ka moralin dhe mirësjelljen më të mirën, si dhe presje ai cili është më i buti me familjen e tij, me gruan dhe fëmijët e tij. Pejgamberi e kalon hutbën o zbrit shkollave kur ka pa atje në fund derës që ka hi një pitina Hasani apo Huseini radiallahu anhu, edhe ka shku, e ka ndërprej, e ka marrë në gjoks prapo këthi. Këjtë di gjumaj e të e majtë gjumon, këjtë sahabët kanë metë të habitun. Orë ka thonë, e di që kjo veprimi imi juve ju ka habit. Po kjo është djali jem, nipi djali i Fatimes, ma ka pushtu zemrën. Pse ka po pejgamberi e zemrën? Pse ka po këtë veprim? Pse njëherë i tha njoni, e asi ka pas, jo njo po ka kup ka pas ma shumë. I tha njoni një ditë pejgamberi ta njësa mi ha Rasulullah, i kom dhët e vladë. Kur asë njonin se marë në prehen edhe, kur asë njonin se marë me përqafe, me ledhatu. Tha, o, i dashurim, më vije keq, që Allahu ka marë pe i zemrës tonë dhe rahmetin. Nuk është kështu muslimoni. Dhe pejgamberi ka bëhet veprim për me pa krejt ata bura e me për cilë deri sot.